الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وهو خير من صام، وخير من قام، وخير من طاف ببيت الحرام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وصحابته الكرام الميامين، وسلم تسليما. الله جل شانه وجل جلاله فالندرويم. Ajo është ajtë që na uzoj në këtë fe, dhe po të mos ishte Allahu nuk do të ishim të uzuar. Dërgojmë salavate dhe selame për pejgamberin ton Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, krijesën më të dalluar, pejgamberin më të veçuar, të cilin Allahu gjeleshanuhu e begatoj me shumë të mira dhe i dha shumë vlera me të cilat dallohet prej pejgamberve tjerë. Jemi në muajin Rabiul Awwal, në këtë muaj ka lindur Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe në këto qaste është mirë që vetë vetës ja përkujtojmë faktin se nevoja e njerëzimit për pejgamberet ka qenë nevoje cila është më e madhe se sa nevoja e njeriut për ushqim dhe për ajrë. Është më e madhe se sa nevoja e tokës për diell dhe shi. Është më e madhe se çdo nevojë që ka mundësi ta ketë njeriu në këtë botë. Nga se, prej saj më varët, se sa njeriu do të jeton jetën e ti ashtu si ja ka caktu Allahu Gjeleshanuhu, dhe prej saj më varët, se sa ky person do të shpëton në ditën e kiametit, apo do të jetë për atyre që kanë humbur. Prandaj, Allahu Gjeleshanuhu i ka zgjedh nga lloji njerëzor, pejgamberët, dhe ju ka dhënë të mira, dhe qëllimi i tyre cili ka qenë, që njerëzit të amësojnë se Zoti i tyre është një i vetëm, po ashtu qëllimi i tyre ka qenë që njerëzit të shpëtojnë nga kurthet e shejtanit, të shpëtojnë nga dënimi i dhimbshëm dhe i ashpër në xhehenem. Dhe më me vlerë prej këtyre pejgamberve është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ne do t'i përmendim disa vlera që i ka pas ky i dërguar, vula e pejgamberisë, i biri i Abdullahut nga fisi i Beni Kurejsh, me qëllim që ta njohim vlerën e këti pejgamberi, se Allahu na ka ndëru, vallaj është ndërim shumë i madhë që ne jemi të umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse ne nuk i dim këto gjëra, është me të vërtet turp për neve, nga se nuk kemi mësuar për këtë person, i si se të përmendim pak ma vonë, është imami i pejgamberve, po ashtu është i zgjedhur i pejgamberve, po ashtu në të njëjtën kohë umeti i tij ka me qenë umeti i fundit në botë, po të jetë umeti i parë që dhe të hynë në xhenet. Po ashtu qëllimi tjetër, që të flasim për vlerat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, qëllimi tjetër është që ta nxisim, ta motivojmë vetveten tonë që të hecim pas gjurmave që i kalon mas vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ta ndjekim sunetin e ti, të jetojmë me sunetin e ti, me traditën e ti, e cila është rrugë e shpëtimit në këtë botën e botën tjetër. Prej vlerave që Allahu ja dha këtij pejgamberi është që e mori zotimin dhe i urdhëroi krejt pejgamberët që të besojnë, të vërtetojnë këtë pejgamber dhe të ndihmojnë atë. Allahu në Kur'an thotë: "Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin." Kur Allahu e mori zotimin e pejgamberëve, lema atejtu ku min kitabin u hikme, të cilive u dha libre dhe urtësi, thumë me gja e kum rësullun musaddikun lima makum, pas ta erdi një pejgamber i cilje vërteton atë që ju e keni pru, atë që Allahu ju e ka shpal, cilë është obligimi ju e ndaj këti pejgamberi, le tu aminun në bihi wa le të nësurun në, kini me e besu këtë pejgamber edhe kini me ndihmu. Ibn Abasi, më i njohur i ashabëve,
me tefsirin dhe komentimin e Kuranit, thotë se ky pejgamber i cili ka marrë është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ka marrë obligimin edhe kanë jonzotuar të gjithë pejgambert, të cilëve Allahu ka dhënë libër dhe i ka udhëzuar dhe ju ka dhënë shpallje, se do ta ndjekin rrugën e këtij pejgamberit. Prandaj është kjo një vlerë dhe do ta besojnë. Prandaj prej shenjave të kiametit është se do të zbret Isa alaihi salam, i cili ende nuk është i vdekur. Edhe kur do të zbret, nuk ka me punu me atë libër që Allahu ja ka shpallë atij me Injilin, po do të punoj me Kur'anin. Do ta respektoje shëriatin dhe ligjet që i ka sjell apo që i ka praktikuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa an yattabi'ani." Po të ishte Musa i gjallë, nuk do të kishte tjetër rrugdalje përpos që ta ndjek këtë që ka ardh apo që ka shpall Allahu Muhamedi alaihi salatu wasalam. Po ashtu shpallja e tij është shpallje universale për gjithë njerëzimin. Allahu në Kur'an thot: "Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas." Dhe nuk te kemi dërguar ndryshe përpos si pejgamber të gjithë njerëzit. Po ashtu kul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ileikum jami'an. I thot thuaj o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, unë jam i dërguar i Allahut tek ju të gjithë. Po ashtu një hadith ka thonë se prej 5 gjërave me të cilat e ka veçuar Allahu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, është e pesta dhe e fundit thot: "Para me e pejgambert janë dërguar tek popujt e tyre, ndërsa unë jam dërguar të gjithë njerëzit." Të gjithë njerëzit është porosia dhe shpallja universale. Më të janë vullosur shpallet hyjnore dhe s'ka më të dërguar pas tij. Muhammedi sa më shvula e pejgamberve. Dhe çdo kush që beson se ka mundësi me ardhë pejgamber pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e ka përgënjeshtruar Kur'anin, e ka përgënjeshtruar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe ka dalë prej dinit Islam. Thot Allah në Kur'an: "Ma kana Muhammadun eba ahadin min rijalikum walakin rasulallahu wa khataman nabiyyin." Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është babai i asnjërit prej burrave, sepse djemt e tij kanë vdekur para se më urit, para se marrit moshën e pjekurisë. Por cila është veçoria e këtij pejgamberi, këtij njeriu është i dërguar i Allahut dhe është vula e pejgamberisë. Prandaj ka paralajmëruar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se pas tij do të vinë 30 gënjeshtar, kulluhum yaddai nubuwa, se cili prej tyre do të pretendon, ka me thonë se unë jam i dërguar, ndërsa në realitet nuk kam qenë i dërguar. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, prej veçorive dhe vlerave të tij, ka qenë mëshirë e dhuruar. Allahu në Kur'an thotë: "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk të kemi dërguar ndryshe o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, përveç si mëshirë për krejt botët, për krejt krijesat. Mëshirë është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga se ai cili jeton dhe i zbaton porosit me të cilët ka ardhur Muhammedi alaihi salam, ka pas mëshirë edhe në këtë botë, ka pas mëshirë edhe në varr, ka pas mëshirë ditën kur do të ringjallet. Po ashtu të kënaqet me mëshirën e Allahut në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj në një hadith kur i kanë thonë Muhammedit alayhis salam: "Pse nuk bën dua kundër mushrikëve? Pse nuk bën dua që Allahu më dënojë mos besimtarët?" Thot: "Inni lam ub'ath la'anan." Allahu nuk më ka dërguar që të mallkoj. "Wa inna ma bu'ithtu rahmatan." Jam i dërguar si mëshirë. Po ashtu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë siguria e umetit të tij nga dënimi i Allahut xhaleshanu. Allahu në Kur'an thot: "Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim." Allahu nuk ka për t'i dënuar ata përderisa ti je në mesin e tyre. "Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Po ashtu Allahu nuk ka me i dënu derisa ata kërkojnë falje për gabimet që i bëjnë. Do më thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, vet prania e tij në mesin e fisit Quraysh, që kanë qenë shumë jo besimtar, ka qenë mbrojtje nga dënimi i Allahut, sepse Allahu ka thonë derisa ti je në mesin e tyre, nuk ka për t'i goditur ndonjë dënim. Po ashtu nuk ka për t'i goditur dënim derisa ata kërkojnë falje prej Allahut subhanahu wa taala. Libri i tij dhe shpallja është e mbrojtur. Çdo libër më herët është ndryshuar, ndërsa vetëm i libër që është i mbrojtur është Kurani. Thot një halife i muslimanëve quhet Me'mun, se
ka ardhë me vizitu një hebre, një qifut. Edhe ky personi ka qenë shumë i zgjuar. E tha e thira në islam, po tha nuk e pranoj islamin. Pas një viti erdha, edhe tha jam bërë musliman. Atëherë pyeta, çfarë ndodhi, si e pranove islamin? Tha, do vëprova kështu. E mora Tevratin, edhe ndryshova, shtova, nxora diçka. Tevrati është libri që Allahu ja ka shpallë Musait alayhiselam. Edhe shkova te çifutët vallash, asnjëri nuk e vërejti se ku bën ndryshime. Pastaj e mora Injilin. Ndryshova, shtova diçka, heka diçka, edhe shkova te krishterët. Vallash, askush nuk e vërejti se ku ndryshu. E mora këtë test ta bëj me Kur'anin. Thotë, a dini kush më diktoi se ku bën ndryshime? Një njeri thjesht që shet libra, që nuk është ekspert, që nuk i din, vërejti se kam bërë ndryshime në Kur'an. Prandaj thatë, e kuptova se ky libër është imbrojtur, se ky libër është imbrojtur dhe në ditën e gjykimit, sikur se ka thënë Allahu në Kur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi shpallë këtë Kur'an dhe ne do ta mbrojmë atë. Po ashtu Allahu në Kur'an thotë la tihil batilu min bayni yadayhi, nuk i vjen e kota nga e para dhe nga e mbrapa, sikur se ka thonë Hasan al-Basriu, nuk ka mundësi që në Kur'an të shtohet diçka që është e kotë, apo të hiqet diçka që është e vërtetë. Po ashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala, pejgamberve, në Kur'an shpesh herë ju drejtohet me emrin e tyre, pa e përmendjen të dërguar, sikur se thotë ja Adem, ja Musa, o Adem, o Musa, o Isa, ndërsa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, çdo herë ka përmend me cilësinë e tij, Nebiullah, i dërguari i Allahut ose Resulullah, ose nëse e ka përmend emrin e tij, e ka përmend me to edhe cilësinë e tij si pejgamber. Prandaj është kjo një veçim, e ka veçuar Allahu në mesin e pejgamberëve të tjerë, duke thirrur me emrin e tij, po ashtu edhe me cilësinë e tij si dërguari i Allahut. Po ashtu Muhammedi sallallahu alajhi wasallam i është dhënë oratoria apo fjalitë gjithë përfshirëse. Me fjalë të pakta ka thonë shumë kuptime, sikur se ka ardhur në mesin e veçorive që ja ka dhënë Allahu, innema u'titul jawamia, u'titul jawamia al-kalim, më është dhënë fjalë apo fjalia përmbledhëse. Me pak fjalë më thon shumë gjëra. Po ashtu janë dhënë çelësat e thesareve të tokës, sikur se thot Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, u'titu mafatiha khazainil ard fawudiat fi yadi, ma ka dhënë Allahu çelësat e posturisë kësaj toke dhe është vendosur në dorën time. Po ashtu besimtarve dhe njerëzve është ndaluar që ta thirin Muhammedin e sa me emrin e tij. Në Kur'an Allah e ka ndaluar. La tajalu duae rasuli bainakum ke duai ba'dukum ba'da, ba'dikum ba'da. Mos e bëni thirrjen e Muhammedit e sa në mesin tuaj si e thirrni njëri tjetrin me emër. Por thuni rasul, ja rasulullah, ja nebi Allah. Po ashtu prej suneteve është që pasi që të përmendet emri i tij të thuhet sallallahu alaihi wasallam apo alaihi salam, të dërgohet salavat. Prej veçorive të Muhammedit alayhisalam, ose Allahu e ka bërë ndërmjetësues se shefaxhi. Është ai i cili do ta bën shefatin, ndërmjetësimin e madh ditën e gjykimit që të fillon gjykimi. Nga se njerëzit që shkojnë te çdo pejgamber, secili ka më refuzuar, i vetmi ka më pranuar Muhammedin alayhisalam. Ka më bë shefatin, ndërmjetësim që të hapen dyert e xhenetit. Po ashtu ka më ndërmjetësu për 70.000 besimtar që të hyjnë në xhenet pa llogari dhe pa u pyetur. Po ashtu për mëkatarët që e kanë merituar xhehenemin, ka më bën ndërmjetësim pejgamberi sam dhe nuk do të hyjnë, ndërsa do të bëjnë po ashtu ndërmjetësim për besimtarët që kanë bërë mëkate dhe kanë hyjnë në xhehenem që të dalin prej xhehenemit. Po ashtu kanë bëu edhe që të ngrihen gradët në xhenet. Po ashtu edhe këtë e kanë bëu. Po ashtu prej veçorive të Muhamedit sam është se për veten ka thonë, ene sejidu vëllet i beni Adem, unë jam më i zgjedhur i bive të Ademit, unë jam dëshmitari dhe përgëzuesi, unë jam sahibu me kamil Mahmud, ajt që ka me bot dua që të fillon dhënja llogarisë në ditën e gjykimit, po ashtu është ai eula bil mu'minina min enfusim, është më i vlefshëm për besimtarët se sa vetë ata, po ashtu edhe vetë vetën e ka quajtur Khalilur Rahman, po ta kisha marrë një dost të afërt, do ta kisha zgjedhur Abu Bekrin, por më i afër ti, pranë meje është Allahu mëshiruesi Dhul Xhelal. Këto janë vetëm disa vlerë dhe veçori që i ka pas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Nëse i dim këto vlera të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam,
kjo tek ne du të me nxit dashurin ndaj ti. E kushtohet dashuria ndaj dikujt, shtohet edhe vullneti për ta ndjekur rrugën e ti. Vetëm në këtë mënyrë, ne do të arrim që të jetojmë jetën e ti në këtë dunja, edhe të jemi afër ti në ditën e gjykimit ku, pranë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem, më të afër pranë ti do t'jenë ata që e kanë ndjekur dhe kanë vepruar si pas sunetit të ti. Barakallahu li wa lakum fil Kur'an il Kerim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.